Territori i Kosovës për datën 26 dhjetor 2025 do të jetë nën ndikimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike me mot kryesisht pjesërisht të kthjellët. Paraditja do të jetë me vranësira të pakta ndërsa pasditja sjell intervale më të gjata me diell në disa qytete. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -3 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 6 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 3 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 26 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 26 dhjetor do të jetë rreth orës 7:04 minuta ndërsa perëndimi rreth orës 16:08 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë. -1 deri në 6 gradë Celsius. Podujevë. -3 deri në 2 gradë Celsius. Skënderaj. -3 deri në 4 gradë Celsius. Pejë. 1 deri në 6 gradë Celsius. Prishtinë. -2 deri në 3 gradë Celsius. Gjakovë. -1 deri në 6 gradë Celsius. Malishevë. -2 deri në 5 gradë Celsius. Gjilan. -2 deri në 3 gradë Celsius. Ferizaj. -1 deri në 4 gradë Celsius. Kaçanik. -1 deri në 3 gradë Celsius. Suharekë. -1 deri në 5 gradë Celsius. Prizren. 0 deri në 3 gradë Celsius.